Një aksident me pestë të lënduar ka ndodhur pasdites sot me në rrugën kombëtare Lush 1 Berat, ka qenë mjeti tip Puristrat që ka dalë nga rruga, por për më shumë detaj unë do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin tonë në Fier Marie Glenn Bita. Marie Glenn, përshëndes. Si ka ndodhur aksidenti, cile ka qenë dinamika e tij? Një automjet në cilin udhëtonte një familje me 5 persona, pra prindrit dhe 3 fëmijët e tyre të mitur, përkatësisht 7, 13 dhe 14 vjeç, ka dalë nga rruga në vendin e quajtur Stan Karbunar. Si pasojë e aksidentit janë lënduar 4 pjesëtar të familjes, të 5 në fakt, po 4 prej tyre janë aktualisht duke marrë trajtim në spitalin e qytetit Lushnjës. Dinamika është ende në proces, pra grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, por ajo që ka vëmë re është se automjeti ka dalë nga traseja rrugës duke, le të themi, përfunduar rreth 15 metër jashtë saj, çka do të thotë që pra shoferi automjetit ka humbur kontrollin e automjetit për shkak të shpejtësisë apo ende nuk është sqaruar diçka e tillë. Kjo është nuk është sqaruar ende plotësisht nëse ka patur ndonjë parakalim, thjesht ka qenë një pavëmendje e tij, por fatkeqësisht kemi sërish 4 lënduar, pjesëtar një familje, 3 prej tyre të mitur, si dhe bashkëshortja e tij, të cilët po marrin në trajtim në spitalin e qytetit të Lushnjës. Përgjatë këtij muaji që ne lam pas, janë shënuar disa raste në fakt aksidentesh, disa herë edhe me pasoja. Për këtë qëllim edhe policia ka vijuar të ketë një aksion pak më dinamik, pasi dihet gjatë muajit gusht numri automjeteve në qarkullim si në gjithë rajonin këtu, në Fier, në Lushnjë, shtohet mjaft. Kjo pasi edhe emigrantët në gjatë këtij muaji bëjnë pushimet e tyre në Shqipëri, janë më të shumë në numër, pra automjetet nuk i përkasin vetëm vendit tonë. Gjithashtu edhe turistët janë shtuar këtë sezon, si dhe automjetet që ata marrin me qira, sërish qarkullojnë në të njëjtat rrugë. Ne për këtë qëllim patëm e një intervistë edhe kreun, shefin e sektorit policisë rrugore për Fierin, zotin Altin Dervishi, i cili na bëri ditur e disa nga masat që ka marrë policia për të, le të themi, për të shmangur trafikun dhe për të gjenur sa më pranë qytetarëve. Dhe konkretisht, Marie Glenn, çfarë masash, pra cila është zgjidhja që ka dhënë policia? Fillimisht ata kanë shtuar patrullimit në të gjitha rrugët, si në ato nacionale dhe ato rurale, cilat çojnë në drejtim të vijës bregdetare, cila gjatë kësaj periudhe ka një ngarkesë, duhet themi. Pasi edhe rrugët, jo të gjitha ato plotësojnë kushtet apo standardet e qarkullimit, disa prej tyre që shkojnë në drejtim të bregdetit janë rrugë të ngushta, por trafiku gjatë muajit gusht është mjaft i madh dhe ka nevojë që edhe policia në disa pika të nxehta të jetë prezente, atje ku mund të ketë një urë ose mund të ketë një rreth rrotullim. Gjithashtu edhe aksi Fier Lushnjë është një aks që lidh veriu me jugun e Shqipërisë dhe të paktën në 2-3 pjesë të tij ai ka, le të themi, kalime në nivel që quhen kryqëzime në nivel që janë të jetë rrezikshme, pasi nga një anë automjetet lëvizin me shpejtësi të lartë dhe nga ana tjetër banorët e zonave lokale janë detyruar për të përdorur rrugën dhe do hyjnë në këto kryqëzime. Aty policia ka patur prezencë duke patur gjatë gjithë kohës efektiv, të cilët kanë, le të themi, kanë bërë manovrat e tyre për të sistemuar qarkullimin. Për shembull, tek klubi i shoferit ka patur raste që nuk është lejuar, le të themi, kthimi në autostradë, por ata janë detyruar të shkojnë deri tek rreth rrotullimi i Lushnjës ose deri tek rreth rrotullimi i Kolonjës. Është qartë, dhe ky devim i ka dhënë fillimarrë qarkullimit tepër e madhe dhe krijoi duke eliminuar trafikun, Marie Glenn. Le të themi se në krahasim me vitet e kaluara, ajo që ka vëmë re me sy të lirë është se në qytet nuk kemi vënë re, le të themi, një trafik mbytës, me përjashtim të orëve të mbrëmjes, ku njerëzit
vijojnë deri diku atë traditën e të dalurit edhe me automjete. Ndërkohë, për sa i përket rrugëve të tjera, bypassi i qytetit Fierit mendoj që ka sjellë një lehtësi të madhe pasi të gjithë qytetarët, cilët shkojnë drejtim të jugut, të Vlorës, Sarandës dhe gjithë Bregut, tashmë nuk hynë më përmes qytetit të Fierit, por përdorin bypassin duke dalë në rreth rrotullimin e Elevanit dhe duke vijuar më tej rrugën për në jug pa shkaktuar trafik brenda në qytet. Rruga e Patosit është një rrugë e cila gjatë gjithë kohës ka një farë ngarkese, por gjithsesi, pra në gjithë nyjet, në rreth rrotullimet kryesore të qytetit dhe në kryqëzime, ka patur efektiv të policisë rrugore për të orientuar automjetet, le të themi, dhe për të mos shkaktuar radhë të gjata. Kuptohet që ka një thirrje për gjithë drejtuesit e automjeteve të tregojnë tepër të kujdesshëm gjatë këtij muaji pasi ngarkesa në trafik është e lartë. Pra ata edhe vetë duhet tregojnë të zbatojnë rregulloren e qarkullimit rrugor dhe të shmangin, le të themi, shpejtësinë e lartë, parakalimet e gabuara dhe përdorimin e alkoolit, pasi janë shkaktarët kryesor që çojnë në aksidente, të cilat nuk kanë qenë dhe të pakta, duhet të themi. Pavarësisht se ngarkesa që ka këtë vit tham brenda qytetit nuk është aq e lartë, por gjithsesi numri i automjeteve është i rritur. Kjo është pak a shumë situata për sa i përket qarkullimit. Ndërkohë nëse më lejon, Bruna, kam edhe një lajm, do të thoja deri diku pozitiv për qytetin tonë. Për herë të parë kemi vënë re, për herë të parë ndoshta jo, por themi këtë vit ka një fluks të vizitorëve të huaj, duhet ta theksoj këtë, pasi të huajt nuk hynin brenda në qytetin e Fierit. Për kureshti ose për para ato gjëra turistike që ofron qyteti. Këtë vit kemi parë që edhe brenda në qytet kemi parë familjar. Jo, çfarë vizitojnë në Fier? Për çfarë kanë interes në qytetin e Fierit të huaj? Ndoshta thjesht një kureshti, është një qytet i madh, ka le të themi atë infrastrukturën e vet, edhe moderne mund ta quajmë në disa pjesë të tij. Kemi muzeun historik këtu në Fier. Është kisha, xhamia e qytetit, objektet e kultit janë. E kuptoj, pra mund të qarkullojnë edhe në qytet, në qytetin e Fierit. Ka sodisin qytetin. Po. Okej. Po, sot disin qytetin, diçka që nuk e kishin vënë re më parë, po ndoshta fluksi i lartë këtë vit ka bërë që për kureshte shumë të huaj të njihen edhe me këtë qytet i cili ofron në fakt. Bëjnë edhe një ndalesë në Fier, ndërsa janë duke shkuar në jug, bëjnë edhe ndalesë në qytetin e Fierit, kanë kureshtje për ta zbuluar. Po, edhe nëse ke diçka tjetër për ta shtuar me Marigle përpara se ta mbyllim, po. Jo, kjo është pak a shumë situata, pra e veçanta këti viti, kjo është përsa i përket turizmit. Kjo edhe pas një bisede që kemi patur me disa menaxherë të hoteleve të qytetit, ka një rritje të rezervimeve për të qëndruar jo afat gjatë, por afat shkurtër të njëjen me kulturën e këti vëndi, pasi nga qyteti Fierit të turistët kanë një akses më të letë, madje po bënë dhe pak të zgjuar, mund të themi këtë, pasi këtu hotelet mund të gjejnë në një çmim pak më të lirë, dhe nga qyteti Fierit ata kanë akses për të bërë plazhin e Vlorë më pas, apo për të shkuar në drejtim të Beratit, i cili gjithashtu ka një orë. E preferojnë semanin të huajt, Mariglen? Po, Semani dhe Darzeza njohin atë turizmin ditor më tepër, pasi akomodimi është ende në nivellet ulta, por frekuentimi i plazhit nga të huajt mund themi se nuk është i këti viti, ka nisur herët. Kryesisht janë me kamper të turistët që vizitojnë këto plazhe, por gjithsesi mbeten plazhe familjare, plazhe ditore, por edhe turistët vitet e fundit janë shtuar. Madje këtë vit në Darzezën kemi parë mjaft turist italian, të cilët duke parë hapësirat e gjëra që ofrohen, e kanë preferuar si plazh. Kjo është, le të themi, një panoramë e këtyre ditëve në qytetin e Fierit dhe në plazhet që rrethon atë. Faleminderit shumë Mariglen, faleminderit. Për lidhjen e drejtë për gjitha informacionet që na përcolle nga qyteti i Fierit.